Fillon nga e para me Bonnie Sala. Po secilit nga ne ju dha hiri sipas masës së dhuntisë së Krishtit. E keni vënë re se gjatë krizave, marrëdhëniet tensionohen ose bëhen të vështira. Në rrethana të tilla, është domosdoshme të përqendrohemi në zgjidhjen e konfliktit përmes hirit. Efesianëve 4:2 na kujton që të durojmë njëri tjetrin në dashuri. Të bësh lëshime do të thotë të krijosh një hapësirë ose të planifikosh kohë më parë. Me fjalë të tjera, prisni konflikte gjatë krizave dhe përgjigjuni duke ditur se mos marrveshjet ndodhin për shkak të situatës dhe nuk ka asgjë personale. Por duhet t'i kushtojmë vëmendje të veçantë atyre që nuk e kanë përjetuar hirin e Perëndisë, sepse ata nuk e kanë idenë zgjidhjes së duhur të konfliktit. Shumë të krishterë nuk e kuptojnë plotësisht hirin. Vetëm kur marrim hir të vazhdueshëm, mund të përjetojmë gëzimin dhe lirinë e çlirimit të tjerëve nga pritjet jo realiste. Kur dështojmë që të tregojmë hir, dalim jashtë rrethit të mbretërisë së Perëndisë dhe e zhvendosim diku tjetër shpresën dhe sigurinë tonë. Bibla thot: "Por secilit prej nesh i është dhënë hiri." Nëse jeni ndjekës i Jezusit, kjo do të thotë se e dini se keni fuqinë e Frymës së Shenjtë brenda jush për të zgjidhur konfliktin me të tjerët. Jemi thirrur të japim nga hiri që kemi marrë. A jeni i përfshirë në ndonjë konflikt të nxehtë për shkak të rrethanave irrituese? Tërhiquni dhe lutuni që Perëndia të derdh hirin e tij nëpërmjet jush tek personi tjetër. Ndoqët një moment reflektimi nga Bonnie Sala. Fillon nga e para me Bonnie Sala.